këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Bananet. Duhet i shmangni nëse merrni laçe për rregullimin e presionit të gjakut. Përzier me këto barna, bananet mund të shkaktojnë nivelet e larta të kaliumit. Alkoli. Shmangni alkolin nëse jeni duke marrë ilaçe diabeti ose qetësues, pasi këto ilaçe shpesh kanë një paralajmërim për të shmangur alkolin, për shkak se ai ushtron presion mbi mëlçin tuaj, duke rritur rrezikun e dëmtimit. Kafeja. Kafen nuk duhet ta konsumoni nëse merrni ilaçe për të trajtuar astmën. Kafeina e tepërt mund të shkaktojë nervozizëm dhe paqëndrueshmëri. Shmangni përdorimin e qumshtit nëse ju përdorni antibiotik, sepse ai do të ndërhyjë në mënyrën se si këto medikamente do të pranohen nga trupi duke ulur efektin e tyre. Salmoni i tymosur nuk duhet të konsumohet nga pacientët të cilët përdorin antidepresiv. Problemi qëndron në faktin se të dyja përmbajnë tyramin dhe përzierja e salmonit me antidepresiv mund të shkaktojë nivelet e larta të këtij kimikati që çon në presionin e lartë të gjakut. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.